Kjo shenjë e komunikacionit e vendosur në rrugën George Bush paralajmëron lejimin e qarkullimit vetëm për një kategori të veturave. Ajo u vendos ditë më parë në sheshin më të ri të Prishtinës. Por vetëm një ditë pas hapjes për autobuset, taksit e veturat emergjente, në këtë rrugë të shtunën u pan duke kaluar edhe shumë vetura private. Ndonë se rruga George Bush është lëshuar në qarkullim vetëm për linjat e transportit publik, taksit dhe veturat emergjente. Megjithatë, në këtë rrugë po shihen edhe vetura private, të cilat janë të ndaluar të qarkullojnë në këtë rrugë. Qytetarët kanë thënë se në këtë rrugë po shihen edhe vetura me tabelat e huaja, e që sipas tyre mund të mos jenë të informuar për vendimin, ndërsa konsiderojnë se duhet prezencë më shtuar e policeve. Dy vetura bashkë me rrëzim të shkupit shkun të poshtë, vësaj poshtë. Po, përgjithsi, vetura tjera, se shenë e jusë shtuar? Po, nuk është në regullë kjo, nuk është në regullë. Nëse është bo regullë kjo mësë me të qarkullu vetuat privat, atëre pëse? Me vedisu pak me vendus në e poletë, se dikush unë e porti sa makina në tabelat Shqipërisë, këshin hy, ata sigurisht se kanë ditë. Të premten gjatë ditës. Edhe kur u hap kjo rrugë për qarkullim, kishte patrulla policore, të cilat informonin drejtuesit automjeteve civil se nuk mund të kalojnë në për këtë rrugë. Mirë po sot, të njëjtat nuk u panë derisa ekipi i RTK-s ishte në vend ngjarje. Lidhur me qarkullimin e veturave private, Komuna Prishtinës ka parapar edhe gjoba deri në 500 euro dhe konfiskim të patent shoferit për një vit për veturat që hynë në këtë rrugë. Situatë e njëjtë me qarkullimin e veturave private në sheshin George Bush ishte edhe të dielën. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Ilirik Musliu, tha se për zbatimin në lidhje me këtë çështje, tashmë janë policia e Kosovës.